Po, tani problemi jo këtu, se ai, ato, që kanë thonë ato, ato janë mashtrime, gënjeshtra, çdo gjë i kanë thonë me, vetëm për të stimulu gocën, ajo gocën për të stimulu, që bavagi mund të ketë lidhje në minë tjetër, nuk di gjë, po, ajo ka, qështë se ka marë quni, ka artu, bashkë me ta, ka net një 2-3 muaj këtu, ka hikë quni në Greqi, ka net quni gati një vit në Greqi, ka net, ka lind, ajo gruja ka lind tu, e kemi prit tu, e kemi ashtu mbajt, si fëmin tim e kam mbajt. Jo se ta kam... Sa vite martes kanë? Ato tani kanë gati 2 vjetë ka bo goca, 2 vjetë gjysë këshu, 3 vjetë mund të kenë, 3 vjetë ta kanë martes, ato mund të kenë martes. Goca ka lindu jo, qëmë? Po, goca ka lindu, po, ka lindu, qëni ka qenë Greqi, e kemi pas ma që shumë mirë, nuk e kemi trajtu keq, a bilet po të ashtu të pysin ato atje, së nësë kemi asin gjome, që e kemi bonajt pa drejtësi, por, ajo tani se qa ka folet jena, nuk di gjo. Nuk di gjo se qa ka folet, unë di për në to që ka në thunë, që ka qenë këtu, unë deri sa ka qenë këtu, ajo ka qenë tamam, mi fjallë, nuk kemi pas probleme, por tani, se qa ka në thë atje, nuk e di. Nuk di ma gjatë ma. Kom fol me qunin, par dje, kom fol me qunin në telefon. Si je mirë, po të mirë. Ka ora 12:01 këshun ka qenë, ora. I tha, u bile isha në makinë, tu hec makinë, tha babi, tha folim në darë, tha se qënë në makinë. Ka shlaf. Kure kam një gjuhun e mrapa, se këshun ka laf. Ka në që ja kanë, është zonë me ta, nuk e di ma gjatë ma, se ka që di. Po me nëse djallë këri fëllë të... Jo, unë si kam asë numra zë gjënë, se s'kom fëllë me ta, se unë fëllësha me djallë, nuk fëllësha me ata, mi fjallë, në dërë, kur vite qëni, fëllësha me telefon të qëni, të kanë me ata. S'kom pas fëllë këshu, që të kanë fëllë me ta, fare. Ja. Ju i hedhë një poshtë të këta... Janë kretë mashtrim ata, janë kretë mashtrim ata. Ata janë mashtrime që i ka bo, jo, për... Se për që arsye i ka bo ata, e i di vetë. I di vetë është si jetë e vetë ajo, se no, qunim nuk e ka trajtu keqë për se ka lindë vajzë. Vajza ka lindë këtu më shpi, këtu. Ajë me qenë i thoshtë e këtu, i ëtje. Po ata janë mashtrime, ata janë... Jo, se ka delë në përmedja që ka keqë trajtuar ja, për si që ka lindë vajzë. Për keqë trajtim nuk di gjonë, po se e ka keqë trajtu për se ka lindë vajzë, asë njënë bëdhja. Ai vajzën e ka pasmur gati thush çdo javë e nxirtën në lokal në Greqi me gjithë gru. Ka qenë ashtu ajo. Ai ka me foto, ai ka bënë ditëlindjen atje. Ja ka bënë në lokal. Kur ja bën ditëlindjen? Ja ka bën ditëlindjen në Korrik, ja ka bën. Goc. Edhe ajo vetë ka bën ditëlindjen në lokal bashkë me çunin. Çunja kam folën me ta në telefon. I kam marrur në ditëlindjen. Por këto janë mashtrime, këto janë për të ashtu djalin tim për ta futë mrena ose bova që mund të ketë lidhën e mi tjetër dhe më djalin burg, nuk e di, po ka që di unë më shumë nuk di ma. Kur janë njoftu të janë njoftu me shkësi? Jo, njoftu me dashuri, ka që di unë janë njoftu me dashuri, unë bërbile nuk kam qenë dakord që ta mori, sepse ne jo e o me vetë ka qenë ke policie që nuk ka qenë dakord që ta merdi, edhe unë s'kam qenë dakord me thanë drejt, po. Aja mori, unë taj nuk ishë që thamë. Si prindit e vajzës, si ju, nuk kini qënë dhe akord që... Unë s'kam qënë, unë për vete, jo, ajo ka qenë polici, se që ka deklaru, nuk e di, se që ka deklaru ajo për vete, nuk e di e tjenë polici, vedhëm se u di që më ka morë e i shefi zonës, më tha që më telefon, tha që më zbo gabim, tha me nëzirë djelin jashtë, se jenë ligje, tha këto tani, jo, më rëthashu, s'kam po, më thash, a e ka mërë me dëshirë me vëndet, po, tha po, në regull, tha janë gjithë me letra, me gjithë gjithë, tha janë bënë regull. Me nëzirë jashtë nga shpia, jote? Po, me nëzirë jashtë, fjalla, se i kishte thonë që unë, s'kam kushkesë, se së mle babi mrena. Me të nërti? Po, me në mori e i shefi zonës, tha më këshu këshu, tha, mos bë gabim, tha se, po, thash, jemë, familja në vetë, nuk nërhim atë punë, i kam thanë në telefon, nuk nërhim, se që bënaj. Kur u martohet, nuk jeto shi me djallë? Ja, kimi ka pas dom në vetë, nuk kam pas punë me ta fare, ka pas dom në vetë, ashtë i ndaj me mua, ashtë i ndarë, nuk është me mua. Ju mendoni që është një prapa skemë? Prapa skemë du t'jetë, prapa skemë du t'jetë, se për një ato njënjë, ato që ka thanë e në policitë greke, nuk janë të vërtetës, se për gocë e nuk ka si e ka shumë, se me që një thoshtë e këtuaj.
sa ishte me të këtu. E morë me vetë në Greqi, jo, e ka morë mi fjallë ka hikë vetë në Greqi, ka stabilizu, ja kam qune ato nusë në Greqi. Ja kam qune me gjithë gocë. Sa ko ka që të dërguar? Bon gati një vit e pak. Një vit e pak mund në të këtë mi fjallë, se ka qenë të torë, ashtë të torë, harroj tani se sa ka qenë kure kam njësë prani. Të torë, diku të torë ka qenë, gati të më zhvidin e ca. Po që ja kam qune. Ja kam qune vetë, vëta. Kanë pas kalu mirë, unë nuk e di, tani se ka ka nëthë kjo punë, nuk e di. A i ka pas në punë e tilë që s'mund dilte për shemull për ditë, se ka qenë punë e tilë që s'mund dilte. A jo mund të ka thonë se më ka izoluaj, nuk e ka izoluaj, ka izoluaj se ishte ke punaj. Jo se e ka izoluaj, a kur ka shku në dërë, kur ka në dërë, e ka qu në lokal. Ka në prënari, se e di prënari vetë, që ka lokalin prënari vetë. E di shumë mirë se e ka murë, e ka qu në të jem lokal. E di në të grekë që e ka murë e qu në lokal. E kanë festu, e kanë ashtu. Kjo është e vërdet, nuk është e vërdet, fare. Ka që kisha, se unë nuk kam ma gjatë ma, se nuk di ma gjatë ma, ka që di. Ato, që ati di në të herë, unë di gjatë ma të gjema, ka që kam.